ti vjen kë fol që s'është zholl Magema në demi jashore se kishtë kena ka bu që i nakë thynë fush sepse nuk ban me leju me të shoh shtetë na kemi dherë gjak kanë dherë gjak familia tona për morë direktor edhe për me kojnë njëftin së shtetë jemi me Vojvodën Magem sa është gënyër jetë që e mbyllim në këtë mënyrë në ndeshëm në këtë disfatë. Shumë mirë zhvillim se kena prit me të vërtet, se kena prit mas ati rezultate pozitiv që kena morë me Zvicërën. Edhe në orë këtu e mu prit që shena prit, që shena kam prit sot një për mu një shtetë pa pikë respekti. Në 2023-ën, në ndimi jem nuk s'ko mundësi me ndodhë sot kësi gjëra. Me të shti mrena, mas 20 minuta loj, me të lo me prit 40 minuta mrena, edhe të të shoh shtetin, për mu e s'ka mundësi me ndodhë kësi sene. Jam shumë zhgënyu. Qëfa ndodhë realisht, pasi dëgjuat ato thirjet Kosova, Serbi, pashë shkuat të gjyqtarit, për cilat ishen diskutime, qëfar folët me gjyqtarit? A kërkua që ndeshat më zvazhdojnë? Normal, duhet me konë normal, nuk di që në theshin 1 grad, 2 grad, 3 grada, 3 faza, këto sene nuk banë me ndodhë, sot në 2023 nuk banë me ndodhë, këto janë sene rasizme, janë si kur i maltretojnë në zezak të si majmuna, këto sene nuk banë me ndodhë, janë në 2023, duhet me thoi ju, kena gabu, mënimi jam kena gabu që i nakë thynë fush, sepse nuk banë me leju me të shoh shtetë, na kemi dherë gjak, kanë dherë gjak, familia tona për morë direktor edhe për me kojnë njëftin së shtetë, e po vjen këtu të 2023-ën po të qojnë me disë Romanie se i sërë. Këtu i vjen këtë folë që së është zhollë Magema në demi jashore se kishtë. Magem, është që i janë zakonisht emocionume edhe i shgënjim, por a ju dekoncentroj kjo, a ishët pëson dikojnë lojë për këdhimi? Ndikon shumë, sepse tani edhe ose loja, nuk e di referi pëse fishloj ke qdo gjë, ja dhe vedoti dy kartona caret, e dyti okej, e preke me brëll për i pori, nuk e për karton caret, astaj kur lunë 7 minuta me 10 litor, fështirë është, po normal që ndikoj mentalisht, ndikoj fizikisht, ndikoj shumë gjëra. Por nëse analizojnë performancën tonë, Magem duke i lënë anash pak sa këto që farë kanë dohë, sigurisht që kanë ndikuar. Cila ishte performancëa jona, pse vuajtëm këtë shumë? Po fështira, besoj se në fëllim i patëm dhe roste me dolin me jep gol, po thash, loja ndryshoj, pasat ati gjera që ndalu loja ndryshoj, edhe mbetëm me 10 lejtore dhe ndrysh është tani. Duhet me fatë këtë qështë vetëm më mbrojt edhe me prit në kondërësërëm edhe fështirë është. Po, mendimi jem ka qenë që gabim më kote të kërëferat që kanë duf me ndalu lojë. E ndirë shumë të kemë.